Kulla e orës ose këmbanorja e dikushme e kalas së Krujës ka pësuar dëmtime serioze nga tërmeti 26 nëntorit. Struktura e shekullit 11 që fillimisht ka shërbyer si kull vrojtimi ka pësuar çarje gjatësore duke e vënë në rrezik serioz shembjeje. Dëmtime kanë pësuar dhe muret rrethuese të kalas, siç tregojnë këto pamje. Një grup ekspertësh inspektuan të premten dëmtimet në kala. Për të verifikuar dëmet, të lutem mos u largoni se disa orë më vonë ministria vendosi të ndaloj hyrjen e vizitorëve në kalan e Krujës dhe Prezës pasi kanë rrezik për jetën. Hyrja në këto kala është rreptësisht e ndaluar, në radhë të parë për të garantuar jetën tuaj dhe për të mos dëmtuar më shumë monumentet. Ministria e Kulturës dhe Drejtoria e Kulturës Kombëtare e Tiranë nuk janë përgjegjëse për çdo pasojë nga thyerja e këtij udhëzimi. Ruajeni jetën tuaj. Siç tregojnë dhe pamjet e dëmtimit, nevoja për ndërhyrje është urgjente. Në rast të kundërt, monumenti shekullor rrezikon të bjerë. Kemi shpresa që të rregullohen, po inshallah nuk ka ne fatkeqësi për tradhë tërmet tjetër i rrezikshëm. Serioze janë dëmtimet dhe në kalan e Prezës.